Tërmeti i shkatërimtar i 26 nëntorit 2019, përveç se jetëve të humbra, la pas edhe dëme të shumta materiale. Për banesat me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3, u mundësuan grantet e riparimeve dhe rekonstruksioneve. Pas aplikimit, qytetarët përfituan shumat përkatëse prej 100.000, 250.000 dhe 500.000 lekë të rinj, duke kryer vetë punimet. Emigrantët dhe një pjesë e qytetarëve që nuk patën mundësi të bëshin pjesë e procesit, kërkuan disa herë edhe nëpërmjet protestave rihapjen e aplikimeve. Ndërkaq, ditën e nesërme kjo mundësi do t'i rijepet qytetarëve. Aplikimi për banesat me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3 do të qëndrojë i hapur vetëm ditën e premte dhe do të mund të kryhet pranë prefekturës. Nëpërmjet aplikimit, qytetarët do të përfitojnë grantin e rikonstruksionit duke i kryer vetë riparimet në banesat e tyre. Kjo është hera e tretë që do të rihapet ky proces dhe hera e dytë që mungon njoftimi zyrtar.